Përshëndetje gjithëve. Ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Gjatë këtyre dy javëve në Shqipëri ka qenë prezent stafi i Fondit Monetar Ndërkombëtar, i cili në përmbushje të misionit mbikëqyrës të radhës dhe në kuadër të artikullit 4 të marrëveshjes që ka Shqipëria me FMN-n, ka kryer një analizë të thelluar të ekonomisë dhe financave shqiptare, me qëllimin për të na dhënë një vlerësim objektiv dhe të plot të gjendjes dhe performancës së ekonomisë tonë, si dhe dhënien e rekomandimeve specifike për politikat makroekonomike dhe element tjerë specifik. Puna e kryer dhe gjetjet e bëra, si dhe rekomandimet e lëna të këtij misioni, janë mjaft të rëndësishme si për institucionet shqiptare që mbulojnë fushën e ekonomisë, qoftë kjo Ministria e Financave, qoftë Banka e Shqipërisë, por janë të rëndësishme ashtu edhe për aktorë të tjerë, duke i shërbyer si një pikë e rëndësishme reference për vendimarrjet e tyre. Kam kënaqësinë që në përfundim të këtij misioni, së bashku me shefen e misionit zonjën Weber dhe guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, ta mbajmë këtë konferencë për shtyp për të shprehur shkurtimisht pikpamjet respektive institucionale që kemi. Përpara se të bëj një prezantim të shkurtër të zhvillimeve të perspektivës afatmesme ekonomike të financave publike, dëshiroj të shpreh falënderimet e mia në emër të stafit të Ministrisë së Financave zonjës Weber dhe gjithë ekipit të Fondit Monetar Ndërkombëtar për bashkëpunimin konstruktiv dhe të frytshëm që kemi patur gjatë këtyre dy javëve. Në këndvështrimin e Ministrisë së Financave është mjaft domethënëse fakti që ekonomia shqiptare ka treguar një rezistencë mjaft të lartë ndaj tre goditjeve të forta radhazi që kemi patur gjatë viteve të fundit, qoftë pandemia, qoftë tërmeti i vitit 2019, apo dhe goditja e zinxhirit furnizues gjatë vitit 2022 si rezultat i luftës në Ukrainë. Në vlerësimin ton, por jo vetëm në vlerësimin ton, por dhe të institucioneve të tjera, kjo periudhë ka qenë një ndërtesë më të forta për ekonominë shqiptare, për të validuar aftësinë absorbuese dhe rikuperuese të ekonomisë shqiptare ndaj goditjeve të jashtme. Nga ana tjetër, dëshiroj të theksoj gjithashtu se ky ka qenë një test shumë i fort edhe për institucionet e shtetit shqiptar në domenin e politikave ekonomike dhe financiare, të politikës fiskale dhe asaj monetare, që kanë treguar një aftësi relativisht të lartë për të menaxhuar riskun dhe për të kundërvepruar në mënyrë e duhur për të tejkaluar këto sfida me sa më pak kosto. Këto sprova natyrisht kanë dhe aspektin e tyre pozitiv, pasi përbëjnë një sinjal inkurajues për perspektivën afatmesme të ekonomisë shqiptare. Ekonomia shqiptare në fakt po kalon një moment të mirë të saj, duke performuar pozitivisht me rritjen ekonomike. Gjashtëmujori i parë i këtij viti ka konfirmuar pritshmëritë tona, pra kemi një rritje prej 3.9% në terma vjetor. Ajo që ka vlen të theksohet është diversifikimi i burimeve të kësaj rritje, me një rol të veçantë në sektorin e shërbimeve dhe të ndërtimit. Kërkesa e brendshme ka qenë motori kryesor i aktivitetit ekonomik, ku konsumi privat dhe investimet kanë shënuar përkatësisht një rritje prej 5.3% dhe 3.7% krahasuar me një vit më parë. Dinamikat e tregtisë jashtme paraqesin një realitet të përzier, ndërsa për shembull eksportet e mallrave dhe shërbimeve u tkurën me 2.5% kryesisht për shkak të rënies së çmimeve në tregjet globale dhe mbi çmimin e lekut. Sektori i turizmit ka vijuar të jetë një burim i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik të vendit. Nga ana tjetër, gjithashtu dhe importet janë zjeruar me 6.7%, duke rezultuar në një ndikim lehtësues frenues të sektorit jashtëm në rritjen ekonomike që kemi pasur gjatë vitit 2024. Sinjalet e para për tremujorin e tretë janë premtuese. Indikatorët e besimit të biznesit dhe konsumatorëve qëndrojnë në një territor pozitiv, duke tejkaluar mesatarët e tyre historike. Bazuar në këto zhvillime, kemi rishikuar me rritje parashikimin tonë vjetor në 3.9% nga 3.7% që e kishim parashikuar në vjeshtën e vitit të kaluar. Për sa i përket tregut punës, ai vazhdon të jetë një tjetër pikë e fortë e ekonomisë shqiptare. Papunësia ka zbritur në nivelin më të ulët historik në atë që është 10.7%, ndërsa pagat në fakt kanë shënuar një rritje domethënëse.
veçanërisht në kurajus është dhe fakti që ekonomia po të rejshë gjithë një më shumë fuqi punëtore, një dinamik që në fakt mund të nëndimoj në menaxhimin më efektiv të sfidave demografike. Vlen për të theksuar që gjatë vitit 2025 ne parashikojmë një normë papunësie një shifrore, prej 9.8%, dhe kjo është era e parë që Shqipëria në këto 3 dekadat e fundit ka një normë papunësie prej 9.8% ose një normë papunësie një shifrore. Një arritje e rëndësishme është kontrolli i presioneve inflacioniste. Pas kulmimit të nivelit të inflacionit në masën 8.3% në vitin 2022, inflacioni ka ndjekur në vazhdimësi një trajektore të qëndrueshme e rëndëse, duke arritur në një mesatare prej vetëm 2.2% për 10 muajt e parë të vitit 2024. Është për të theksuar se nivelet e inflacionit në vendin ton kanë qenë vazhdimisht më të ulta se sa mesatarja e Bashkimit Evropian. Për sa i përket stabilitetit të çmimeve, ai është mbështetur ndjeshëm në forcimin e lekut, një zhvillim që në fakt reflekton themelet e shëndosha të ekonomisë sonë dhe besimit tregjeve ndërkombëtare. Flukset në rritje nga turizmi, remitancat dhe investimet e huaja kanë qenë forcat kryesore të cilat kanë ndikuar në forcimin e lekut. Pozicioni i jashtëm i ekonomisë sonë ka shënuar përmirësime të rëndësishme. Ky është një tregues domethënës në ngushtimin e deficitit të llogarisë korrente, i cili ka vajtur në 1.2% të prodhimit të brendshëm bruto në fund të vitit 2023 dhe që shënon nivelin më të ulët regjistruar ndonjëherë me një përmirësim prej 5.9% krahasuar me vitin 2022, ose nëse do të marrim mesataren e 5 viteve të fundit, i cili ka qenë 7.3%, ai ka rënë në 1.2%. Gjatë gjysmës së parë të 2024-s, pavarësisht një zgjerimi të lehtë të deficitit të llogarisë korrente, kemi parë zhvillime mjaft pozitive në disa komponentë kyç. Veçanërisht inkurajuese është rritja e të ardhurave nga turizmi, i cili është 25.4%, apo rritja e remitancave që është 15% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Këto flukse të shëndetshme valutore kanë ndihmuar natyrisht në ngushtimin e deficitit tregtar të mallrave. Për sa i përket besimit të investitorëve të huaj, në ekonominë tonë ai vijon të jetë i fortë. Investimet e huaja direkte gjatë vitit 2023 u rritën me 8.7%, dhe ky momentum pozitiv, pra i rritjes së investimeve të huaja, ka vijuar dhe gjatë 2024-s me një rritje mesatare 8.1% gjatë 6 muajorit të parë. Është për të vlerësuar natyrisht edhe diversifikimi i investimeve të huaja direkte, të cilët kanë vajtur në sektor të ndryshëm si ai i energjisë, komunikacionit, pasurisë paluajtshme apo ndërmjetësimi financiar. Për sa i përket pozicionit ton valutor, ai vijon të jetë solid. Rezervat valutore kanë arritur në rreth 5.5 miliardë euro, duke mbuluar 6.4 muaj importe, një nivel që na mundson mbrojën e nevojshme për të përballuar çfarëdo lloj goditje apo turbulenca që mund të vinë nga tregjet ndërkombëtare në të ardhmen. Është veçanërisht e rëndësishme edhe ecuria e financave publike, ku kemi arritur një progres thelbësor për sa i përket konsolidimit fiskal. Viti 2023 u mbyll me një balancë primare pozitive prej 0.7% të prodhimit brendshëm bruto, ndërsa borxhi publik ka zbritur në 57.5% të prodhimit brendshëm bruto, një ulje prej 6.6%, dhe ky është niveli më i ulët që nga viti 2008. Ky menaxhim i kujdesshëm fiskal, i kombinuar me stabilitetin makroekonomik dhe reformat strukturore, ka forcuar besueshmërinë e tregjeve ndërkombëtare. Vetë agjensitë prestigjioze të vlerësimit, siç janë Standard & Poor's dhe Moody's, kanë përmirësuar vlerësimet e tyre për Shqipërinë duke konfirmuar qëndrueshmërinë e tregut shqiptar dhe rrugës së zhvillimit që i kemi zgjedhur. Të gjithë këta tregues pozitiv nuk janë thjesht statistika, ato në fakt reflektojnë transformimin gradual të ekonomisë shqiptare dhe që sjell një model më të qëndrueshëm rritjeje. Megjithatë mbetemi të vetëdijshëm për sfidat që na presin dhe jemi të angazhuar për të ruajtur dhe për të konsoliduar më tej këto rritje përmes një sër politikash ekonomike të përgjeshme, si dhe reformat e nevojshme strukturore. Siç jeni ndjeni, dy ditë më parë miratuam në kuvend në parim projekt buxhetin e vitit 2025. Një nga fokusat kryesor të këtij buxheti ka qenë edhe konsolidimi fiskal, i cili siguron një qëndrueshmëri afatgjatë të financave publike dhe është një fundament esencial për stabilitetin ekonomik të vendit.
të cilat në fakt janë dhe premisat thelpsore për të siguruar një rritje të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm dhe gjithëpërfshirës. Më lejoni të specifikoj dhe disa aspekte të projekt buxhetit 2025, i cili në fakt materializon plotësisht disa objektiva themelor të politikës fiskale. Ky projekt buxhet materializon plotësisht balancën primare pozitive, që është një parametër kyç për qëndrueshmërinë afatgjatë të financave publike. Ky projekt buxhet materializon reduktimin e borxhit publik vit pas viti, si dhe natyrisht materializon një raport produktiv midis huamarrjes totale neto të buxhetit dhe shpenzimeve kapitale. Megjithatë, për ta thjeshtuar edhe më tej, edhe për dëgjuesit, ky projekt buxhet në fakt materializon 4 pika kryesore. Ai materializon një rritje të qëndrueshme ekonomike prej 3.9% përgjatë 3 viteve të ardhshme. Ky projekt buxhet garanton më shumë investime publike, 6.2% për 2025-ën, 6.1% për 2026-ën, 6.1% të prodhimit të brendshëm bruto për 2027-ën. Natyrisht, ky projekt buxhet materializon gjithashtu dhe më shumë mbrojtje sociale për shoqërinë shqiptare, ku kemi alokuar 100 milion euro më shumë në krahasim me vitin që po lëm. Dhe së fundmi, një nga elementët kyç është edhe ulja e borxhit publik, i cili nëpërmjet këtij projekt buxhetit ulet nga 56.3% që presim në fund të vitit 2024 në 55.8%. Natyrisht, lidhur me risjet për periudhën afatmesme, ne i vlerësojmë ato se ato mbeten përgjithsisht të balancuara dhe të menaxhueshme. Në tërsi, Ministria e Financave vlerëson se perspektiva e ekonomisë afatmesme si pas skenarit ton bazë mbetet i kurajus dhe se ka një probabilitet shumë të lartë për të materializuar. Tani kjo ishte ajo që ka unë do doja në fakt të ndaja me juve, me gjithatë ashtu si që ka dhe protokolli i konferencave të tila, unë do doja që fillimisht ta kaloja fjalën zonjës Anke Weber dhe më tej pastaj guvernatorit Zotit Seko. Më pas pasaj me kënaqësi mund të përgjigjemi pyetjeve që ju mund të keni qoftë për Ministrinë e Financave, Fondin Monetar Ndërkombëtar apo Bankën e Shqipërisë. Ju faleminderit. Anke, the floor is yours. Thank you. Good afternoon and welcome. Faleminderit. Mirë se erdhët në këtë konferencë përbashkët shtypi për të diskutuar gjetjet e konsultimeve të FMN-s për nenin 4 në Shqipëri 2024-ën. Më parë sot patëm takime mjaft dobishme me ministrin dhe me guvernatorin për të diskutuar ekonominë shqiptare dhe sfidat që shtrihen përpara. Do doja që të falenderoja drejtuesit dhe stafin e Ministrisë të Bankës së Shqipërisë dhe gjithë homologëve tanë që lehtësuan diskutime mjaft konstruktive gjatë këtyre 10 ditëve. Si zakonisht, ne do të nxjerrim një deklaratë përmbyllëse në vijim të vizitës sonë. Më lini t'ju jap një përmbledhje të 4 mesazheve kryesore që kanë dalë nga këto konsultime. Së pari, ekonomia shqiptare ka shfaqur një performancë të fortë mbështetur nga politikat kujdesshme makroekonomike. Ndërkohë, PBB-ja reale ka te kaluar prirjet për para pandemis fal sektorit në lulëzim të turizmit, ndërkohë që politikat e kujdeshme fiskale kanë kontribuar në një ulje të konsiderueshme të borxhit publik, ndërkohë që politika proaktive monetare, vlerësimi i lekut dhe rënja e çmimeve globale të madhrave e kanë lehtësuar dezinflacionin. Ne parashikojmë rritjen reale të PBB-s me 3.6% këtë vit, mes më të lartave në Evropë. Parashikimet afatmesme të rritjes pritet të mbeten të forta me 3.5%, ndërkohë që rrezikët e këtij parashikime janë të balancuara gjerësisht. Së dyti, ekziston nevoja për të ruajtur këto përfitime të fituara me mund që janë përfitimet fiskale, të qëndrueshmërisë fiskale. Në fakt, pritet që të kemi një tej kalim, pra të përtej objektivit të PBB-s prej 0.3% dhe ndërkohë besojmë që duke ecur përpara, një
Suficit i lehtë primar do ta vendosë borxhin publik dhe nevojat për financim bruto në një drejtim në rënje. Ndërkohë sigurimi i burimeve për të mbështetur rritja afatgjatë dhe gjithëpërfshirëse do të kërkojnë reforma të qëndrueshme në të ardhurat. Përpjekjet për administrimet të ardhurave që janë parashikuara në strategjinë afatmesme që do të miratohet, së shpejti duhet mbështetet nga përmirësimi i sistemeve informatike, të dhënave dhe kapaciteteve. Përpjekjet duhet të rinisin për ristrukturimin e regjimit tatimor për profesionistët e vetpunësuar, krah heqjes së normës tatimore zero për bizneset e vogla. Puna përgatitore për miratimin e ligjit të ri për tatimin veprona duhet përshpejtohet dhe të përfundohet në kohën e dur, ndërkohë që investimet publike dhe reformat për menaxhimin e rrezikeve fiskale mbeten thelbësore për transparencën fiskale besueshmërisë. E treta, politika monetare duhet mbetet e përqendruar në stabilitetin e çmimeve, ndërkohë që norma e këmbimit duhet të mbetet amortizatori kryesor i goditjes. Ndërkohë që Banka e Shqipërisë me të drejtë vendos që mbetet e mbështetur në të dhëna në vendimet e saj politikave, me një inflacion nën 3%, objektimin për 3%, ulja me 25 pik bazë nga Banka e Shqipërisë në nëntor ishte lëvizja e duhur për to. Për të ulur pra rrezikun e deankorimit të pritshmërive të inflacionit, ndërkohë që një normë elastike e këmbimit i ka shërbyer mirë Shqipërisë dhe duhet të mbetet në fakt amortizatori kryesor i goditjes. Analiza e FMN-s sugjeron që një vlerësim i qëndrueshëm i lekut është shtyr sidomos apo gjerësisht nga elementet thelbësore për shqipturizmin, ndërkohë që rreziqet sistemore dhe sistemi financiar duket në sistemin financiar duket se janë prenuar si duhet dhe ndërkohë që ka disa elemente vulnerabiliteti përfshi edhe rritjen e shpejt të huadhënies në sektorin e pasurive të paluajshme, ndërkohë që vigjilenca e vazhdueshme mbikëqyrëse dhe instrumentet e përmirësuara makro të kujdesit makroekonomik janë jetike për të siguruar politikën monetare që ajo të mund të ruaj fokusin në stabilitetin e çmimeve. Së fundi, konjunktura aktuale e favorshme është koha e duhur për të ndërmarrë reforma vendimtare për të siguruar në fakt rritje të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse. Ndërkohë që pavarësisht panorame pozitive, ka sfida të konsiderueshme strukturore, po BB-ja për frymë në Shqipëri mbetet vetëm në një çerek të 15 SBS, ndërkohë që kemi moshimin e shpejtë dhe migracionin, pavarësisht progresit konsiderueshëm, mangësitë në qeverisje përfaqësojnë në fakt edhe vështirësi për mjedisin e biznesit. Ndërkohë që tashmë është koha e duhur për të shkuar më përpara me reformat për të përqendruar në rritjen e produktivitetit, duke nxitur integrimin në zinxhirin e vlerave globale dhe duke hequr barrierat për rritjen e kompanive, siç janë për shembull stimujt etat morë që të nëmbrojnë tregun dhe të rritet edhe qasja në financime. Ndërkohë që zbatimi sukseshëm reformave të thella të agjendës reformave do të siguroj që Shqipëria të jetë gati të konkuroj në tregun e përbashkët në bashkimin evropian kur bashkohet në të. Dhe ne në FMN mbetemi thellësisht angazhuar ndaj Shqipërisë dhe rajonit dhe mbështesim autoritetet për të rritur stabilitetin makrofinanciar, ekonomik. Ndërkombëtar, të nderuar përfaqësues të medias dhe kolegë, me lejonin e radhë të partë të falenderoj misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar në Shqipëri për diskutimet e frytshme që kemi patur gjatë ditëve të fundit në kuadër të konsultimeve periodike për artikullin 4. Këto diskutime intensive janë fokusuar në analizën e zhvillimeve aktuale të pritura ekonomike, monetare dhe financiare të vendit. Gjithashtu në identifikimin e sfidave të zhvillimit, si dhe në ndërtimin e një kuadri politikash, ekonomike dhe reforma strukturore, të cilat nxisin një zhvillim sa më të shpejt e sa më të qëndrueshëm të vendit. Në përfundim të tyre, konstatojmë me kënaqësi se pikpamjet tona konvergojnë në secilën prej temave të mësipërme. Në vijim dëshiroj të prezantoj shkurtimisht opinionin e Bankës Shqipërisë në këtë kontekst. Ekonomia shqiptare ndodhet në një moment pozitiv zhvillimi. Kjo ecuri ilustrohet si nga treguesit e rritjes ekonomike, ashtu dhe nga përmirësimi thuajse të gjithë parametrave të stabilitetit ekonomik dhe financiar të vendit.
Më konkretisht, vëllimi i aktivitet ekonomik, punësimi dhe pagat kanë qenuar një rritje të shpejtë gjatë gjysmës së parë të vitit. Inflacioni ka ardhur në rënje, duke qëndruar pranë nivelit 2% gjatë 2-3 mujorëve të fundit. Pas niveleve relativisht të larta të shënuara gjatë 2 viteve paraardhëse, ky tregues i cili përbën dhe objektivin primar të punës së Bankës së Shqipërisë, qëndron në nivele të ulta, nën kontroll dhe pranë donse poshtë objektivit ton të stabilitetit të çmimeve. Bilanci i shkëmbimeve tregtare me jashtë qëndron në një trend përmirësimi, i nxitur nga rritja e të ardhurave nga turizmi dhe i pasqyruar në një trend forcimi të kursit të këmbimit. Paralelisht me të, borxhi publik dhe ai i huaj i vendit janë në rënje, duke qëndruar pranë niveleve më të ulta të më shumë se një dekade. Së fundi, sektori bankar shfaqet i shëndetshëm me tregues të mirë likuiditeti, kapitalizimi dhe rentabiliteti. Ndërsa analizat tona të provës rezistencës sugjerojnë se ky sektor është i aftë të u bëj ballë goditjeve të papritura në të ardhmen. Kjo tablo pozitive zhvillimesh pasqyron si rezistencën dhe fleksibilitetin e sektorit ton privat, ashtu dhe kahun e duhur të politikave ekonomike që kemi ndjekur dhe frytet e reformave strukturore që kemi marrë në bashkëpunim me qeverinë shqiptare. Duke u ndalur në këtë aspekt, dëshiroj të nënvizoj se Banka e Shqipërisë ka dhënë një kontribut pozitiv dhe të qëndrueshëm në ruajtjen e stabilitetit ekonomik të vendit dhe në nxitjen e zhvillimit të qëndrueshëm dhe afatgjatë të tij. Politika jonë monetare e ankoruar në një regjim fleksibël të inflacionit të shënjestruar dhe në një regjim të lirë të kursit të këmbimit, ka mundësuar ruajtjen e stabilitetit të çmimeve dhe përballimin e goditjeve të huaja me kosto minimale mbi aktivitetin ekonomik dhe stabilitetin financiar të vendit. Normalizimi gradual dhe i kujdesshëm i qëndrimit politikës monetare gjatë viteve 2022-2023, si dhe reagimi fleksibël dhe konsistent i saj ndaj ecurisë inflacionit gjatë vitit aktual, i kanë mundësuar Shqipërisë të ketë një kohësisht një nga normat më të ulta të inflacionit, një ndër normat më të larta të rritjes ekonomike, si dhe një ambient financiar stimulues dhe një rritje të shpejtë të kreditimit. Gjithashtu përmirësimi i vazhdueshëm i kuadrit ton rregullator, mbikëqyrja e kujdesshme e sektorit bankar, si dhe masat tona makroprudenciale, kanë kontribuar pozitivisht në stabilitetin financiar të vendit dhe kanë rritur besimin e publikut në sektorin bankar, si dhe kanë mundësuar një rritje të shpejtë të qëndrueshme të kreditimit. Së fundi, Banka e Shqipërisë ka punuar për zhvillimin e tregjeve financiare dhe të instrumenteve të pagesave, duke synuar si zgjerimin e gamës dhe uljen e kostove të tyre. Në veçanti, investimi vazhdueshëm që kemi bërë për përmirësimin e platformave teknologjike të sistemit të pagesave, të bazës së tyre ligjore dhe regulatore, si dhe të edukimit financiar të publikut, kanë sjell një rritje të përdorimit të pagesave elektronike, shkurtim të kohës dhe uljes së kostove të tyre, duke shërbyer si rritje së eficiencës, ashtu dhe rritje së formalizimit të ekonomisë. Ndikim mjaft pozitiv në këtë drejtim do të vlerësohet se do të ketë dhe antarësimi i përshpejtuar i Shqipërisë në SEPA. Pas aplikimit me sukses në muajin qershor të këtij viti, Shqipëria pritet të jetë shumë shpejt pjesë e këtij tregu të rëndësishëm që do të mbështesë në mënyrë domethënëse shkëmbimet ekonomike me vendet e Bashkimit Evropian dhe gjithashtu dhe me vendet e tjera të përfshira në zonën SEPA. Projeksionet për të ardhmen mbeten pozitive. Banka e Shqipërisë pret një rritje më të tejshme të aktivitetit ekonomik, si në horizontin afatshkurtër dhe në atë afatmesëm dhe afatgjatë. Rritja ekonomike pritet të rezultojë në intervalin 3.5 deri në 4% gjatë vitit aktual dhe të qëndrojë në linjë me potencialin gjatë viteve të ardhshme. Paralelisht me të, inflacioni pritet të mbetet i ulët dhe nën kontroll, duke u kthyer pranë objektivit ton prej 3% për gjatë vitit 2025. Bazuar në këto projeksione, ne gjykojmë se politikat ekonomike duhet vijojnë të orientohen drejt forcimit të mëtejshëm të stabilitetit makroekonomik. Në këto kontekst, gjejmë vend të theksoj se vijimi i procesit të konsolidimit fiskal gjatë viteve të ardhshme
na mundëson të ndjekim një politikë monetare fleksibël dhe të orientuar drejt stabilitetit të çmimeve. Me gjithatë, sfidat me cilat përballet zhvillimi i vendit në të ardhmen nuk janë të pakta. Nga njëra anë, zhvillimi i qëndrueshëm dhe afatgjatë i vendit kërkon një fokus më të madh në rritjen e produktivitetit nëpërmjet rritjes së inovacionit, eficiencës dhe konkurrueshmërisë së bizneseve shqiptare, si dhe në zgjerimin dhe diversifikimin e mëtejshëm të bazës sektoriale të rritjes. Nga ana tjetër, tensionet gjeopolitike, problemet demografike, ndryshimi klimatik, si dhe inovacioni financiar, e ekspozojnë vendin ndaj sfidave afatgjata dhe goditjeve potenciale për të ardhmen. Kjo kërkon ruajtjen e fokusit në garantimin e stabilitetit makroekonomik, si edhe vijimin e punës për përmirësimin e shëndetit monetar, financiar dhe fiskal të ekonomisë. Banka e Shqipërisë gjykon se reformat e gjithanshme regulatore, ligjore dhe institucionale të ndërmarra në kuadrin e procesit të integrimit në Bashkimin Evropian ofrojnë një platformë të plotë dhe konsistente për adresimin e këtyre sfidave. Banka e Shqipërisë do të vijojë të punojë me përgjegjësi, profesionalizëm dhe transparencë për përmbushjen e misionit dhe detyrave të saj ligjore. Politika jonë monetare do të vijojë të mbetet e fokusuar ekskluzivisht në stabilitetin e çmimeve. Në përmbushje të këtij misioni ne do të vijojmë bazohemi në kuadrin aktual të politikës monetare, i cili është provuar të jetë eficient dhe i suksesshëm, duke u përpjekur ta përshtasim atë në vazhdimësi me sfidat e kohës. Gjithashtu ne do të vijojmë punojmë për fuqizimin e mëtejshëm të stabilitetit financiar të vendit, për ruajtjen e besimit të publikut tek sektori bankar, për krijimin e një ambienti të përshtatshëm kreditimi, si dhe për zhvillimin e mëtejshëm të tregjeve financiare dhe të instrumentave të pagesës. Ju faleminderit. Punon? Okay. Elisabeta Dosku nga televizioni Skan. Kam një pyetje për zonjën Veper dhe më pas për zotin Malaj. Është hedhur një propozim lidhur me skemën e pensioneve që duhet të rritet mosha e daljes në pension, propozimi ka qenë nga Banka Botërore. Ju a keni një propozim konkret se çfarë duhet bërë që të ketë një qëndrueshmëri në skemën e pensioneve në Shqipëri? Sigurisht. Atëherë, më lejoni të filloj duke thënë që në përgjithësi sistemi është më shëndet të mirë. Në sigurisht kjo në saj të reformave që janë ndërmarrë në 2014 në 2015. Pra po të shikojmë parametrat e sistemit të pensionit, për shembull, kozgjatja e kontributeve për pensionin e plot, pra që ta marrësh atë është pak më lartë se mesatare a OECD-s. Norma e kontributeve është njësoj si me vëndet të tjera, dhe natyrisht kjo mund të shihet dhe me vëndet tjera, natyrisht edhe mosha e shënjestruar për 67 vjeç, edhe kjo është në linjë me vëndet të tjera, por edhe deficiti i pensionit gjithashtu ka qenë rënja. Me gjitha të, ka sfida me cilat mund të përballet vëndi, kjo ka të bëjë edhe me tendencat apo prirja demografike në vënd, pra natyrisht edhe në rast se moshohet popullsia dhe kjo ndikon tek pensione. Dhe këtë e kam thënë edhe në fjalën time, pra për moshimin. Dhe natyrisht duhen parë këto në saj të reformave për të patur qëndrueshmëri dhe efikasitet të sistemit të pensioneve. Pra, kjo është një çështje për të cilën ne jemi të gatshëm të ndihmojmë autoritetet në lidhje gjithashtu edhe me asistencë teknike që ne mund të ofrojmë. Pra nuk ka propozime konkrete nga ana jon, jo ende të paktën. Mund të shikoni që ne kemi menduar, pra si FMN, për konsultimet që kemi patur për nenin 4 në 2023-in, kemi një shtojcë e cila flet pikrisht për këto gjëra që unë sapo përmenda dhe i keni aty në detaj. Tje për zotin minister, janë dy çështje të mbetura pezull, siç është rivlerësimi pasurive, pse është tyrë dhe ku të bëhet, dhe dyta lidhet me rimbursimin për profesionistët e lirë që që e kam paguar të timin për parash fuqizimit që ka bërë gjukatat kushtetuese të vendimit. A ka një zgjidhje për këtë kategori? Janë 5 milion euro. Faleminderit. Ju falenderoj për pyetjet. Lidhje me pyetjen e parë për sa i përket çështjes së rivlerësimit, në vijim të propozimit të ardhur nga Parlamenti Shqiptar për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme. Ministria e Financave e ka vlerësuar me seriozitet këtë
propozim dhe natyrisht i ka kërkuar dhe i do t'i propozoj qeverisë që krahas procesit të rivlerësimit të përcaktohet edhe përcaktohen edhe çmimet e reja të referencës për të gjitha bashkitë përveç Tiranës, pasi çmimet e referencës në bashkitë e tjera datojnë nga viti 2016 dhe nuk reflektojnë çmimet aktuale të tregut. Ajo që ne dhe propozojmë është që këto dy aktonisma, pra rivlerësimi i pasurive të palueshme dhe çmimet e reja të referencës për bashkitë e tjera përveç bashkisë Tiranë, të hidhen paralelisht në të njëjtën kohë, në mënyrë që t'u jepet mundësia të gjithë qytetarëve shqiptar që të bëjnë rivlerësimin e pronave të tyre me çmimet e tregut duke paguar normën e reduktuar të tatimit mbi të ardhurat. Ministria e Financave ka nisur nga puna për përcaktimin e çmimeve të reja të referencës. Aktualisht kemi përmbyllur procesin e çmimeve të referencës për 14 bashkitë më të mëdha, ndërkohë puna po vijon për bashkitë e tjera. Grupi punës planifikon që brënda 3 mujorit parë të vitit 2025 të kemi përmbyllur procesin e çmimeve referencë dhe më pas do t'i hedhim të dy aktonisma për konsultim publik dhe pasi të përfundojmë dhe konsultimin publik, të dy aktonisma do t'i propozojnë qeverisë në mënyrë që të vijohet me rivlerësimin e pasurive të paluajshme. Përsa i përket çështjes së profesioneve të lira, edhe kjo është një çështje që në fakt unë personalisht jam marrë që në ditë e para që kam ardhur në këtë detyrë. Kjo është një çështje që ne si Ministri i Financash ndoqëm rrugën ligjore duke ju drejtuar gjykatës kushtetuese për të interpretuar dhe për të analizuar natyrisht se çfarë do duhet që të bëni me efektet që prodhoi ky ligj nga momenti që hyri në fuqi deri në momentin që ai u shfuqizua. Siç jeni ndjeni, gjykata kushtetuese në fakt nuk u shpreh për këtë gjë, duke na lënë që të nënkuptohej që efektet e prodhuara nga ky ligj ishin legjitime. Megjithatë, ashtu siç jemi shprehur në gjitha daljet publike, qoftë si Ministri i Financash, por edhe vetë qeveria, ka një vullnet nga ana e qeverisë për të kthyer këto fonde mbrapsht. Ne i kemi propozuar qeverisë dhe unë besoj që brenda javës së ardhshme, pra në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, do të kemi një lajm pozitiv për të gjithë profesionistët e lirë, ku besoj që brenda muajit dhjetor 2024 do të kthehen të gjitha fondet e marra nga profesionet e lira, sikundër dhe do të fshihen të gjitha detyrimet që janë regjistruar për gjatë periudhës janar-korrik përsa kohë ishte ligji në fuqi. Që besoj që do të ketë një lajm të mirë edhe për gjithë profesionistët e lirë. Dyrë Lehate, Top News. Një pyetje për përfaqësuesen e Fondit Monetar Ndërkombëtar, u shprehet në fjalën tuaj se është momenti të ndërmerren hapa në drejtim të ristrukturimit të regjimit tatimor për sa i takon profesionistëve të vetë punësuar dhe gjithashtu dhe heqjen e normës tatimore zero për bizneset e vogla. Nëse mund të zgjeroni pak më shumë iden tuaj lidhur me këto dy pika, pra pse nevojitet një ristrukturim i regjimit tatimor për profesionistët e lirë dhe heqja e normës tatimore zero, dhe një pyetje për Ministrin e Financave sa i takon minimumit
përcaktojmë se kush është minimumi i etik. Faleminderit.